Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi së bashku me intervistën e javës këtu në ekranin e servisit publik. Këtë javë kemi vendosur të bisedojmë dhe të kërkojmë më shumë përgjigje për projektet dhe investimet kapitale në vend, për të arriturat brenda 100 ditëve të para, për ngecjet ose dështimet, për koridorin 8 dhe 10, si dhe do të bisedojmë për punimet ndërtimore të filluara në autostradën Shkublac. Për këto dhe shumë çështje tjera, përgjigje do të na jep zëvendës ministri i transportit dhe lidhjeve, Bekim Rexhepi. Mirë se takohemi zotë Rexhepi, faleminderit që pranuat ftesën për herë të parë. Faleminderit shumë se gjithë mi se erdhët në vend tonë. Ma lejoni t'ju sqaroj në fillim rregullat se kjo intervistë gjirohet sot pra ditën e Merkur, transmetohet të dielën në mbrëmje. Ritransmetimi është ditën e hënë pas dite, ndërsa në aspekt përmbajtësor materialit nuk i bota asnjë lloj prerje edhe ndërhyrje, kështu që llogariteni veten sikur jeni live. Nëse jeni gati mund të fillojmë. Patjetër. Zotri Rexhepi, pasi që jemi mësuar të shohim funksionar të ndryshëm duke lëvizur nga institucione në institucione, si për fillim të kësaj bisede, ku ndjeni cila karrikë është më e mirë, më e përshtatshme për zotrin Rexhepin? Kjo ku jeni ulur tani karrikja e Ministrisë së Transportit dhe Lidhjeve, apo ajo më herët në si antar të Këshillit Gjyqësor dhe nëse nuk gabojnë ai 4 vjet në burgun e Idrizovës? Dashur, faleminderit për pyetjen. Çdo karrikë është ka sfidat e veta, me karakteristikat e veta. Besoj se përdresa isha antar këshilli gjithësor, specifikat e ati funksione ishin më ndryshe. Kurse tani është një sfere e tjetër, me shumë të panjohura për mua, por të cilat është sfiduese për mua, por do t'ja dalim. A gavoj nëse them se nga informacionet që kam arritur tim ledhi brenda kësa jave është se ma mirë jeni përshtatur ose keni pasur sukses ndoshtë edhe për periudën 4 vjeqare në burgun e Idrizovës? Ajo, shpesh e them edhe me miqe se ajo periudë ka qenë periudë nostalgjike për mua, ka qenë se për ishte momenti i parë kur mora një funksion si zëndës drejtor në burgun e Idrizovës. Por, si do që tjetë edhe funksionën që tani më ushtroj është sfiduese dhe ashtu si karakter jam njëri sfidave. Faleminderit. Të fillon nga e para, deri ku jemi me projektet dhe investimet kapitale? Çfarë ju si zëvendës ministër, së bashku me Ministrin e Transportit dhe Lidhjeve, Blagoja Boçvarskin, keni arritur të bëni, të realizoni brenda 100 ditëve të parë në krye të kësaj ministerie? Pasi që viti 2020 ka qenë një vit shumë sfiduos, pandemia e ka bërë veten për funksionimin e shumë institucioneve, por edhe institucionit të cilën e udhëheqi, jam unë si zëvendës ministër, por e sukses shumë se gati 80% e investimeve kapitale janë realizuar në vitin 2020. Si për shembull? Për shembull, infrastruktura rrugore, prej të cilëve afër 190 kilometra rrugë rehabilitim, rekonstruim rehabilitim, afër 210 kilometra ndërtim. Këto ka qenë projekte të cilat kanë qenë në këtë periudhë. Ka të qenë projektet të ndryshme, rrugë komunale, rrugë lokale dhe projektet tjera ushqyesi dhe kanalizime. Ka qenë vit sfidues, jo vetëm për Ministrinë e Transportit dhe projekteve të cilat janë në kuadrë të Ministrisë, por edhe për shtetin ka qenë vit sfidues për shkak se gjendemi në një pandemi që ka kapluar botën, dhe këta janë ata sfidat për të cilat edhe jemi përballur në vitin 2020. Pak më vonë do të bisedojmë edhe për rrugët ndërtuara gjithsej, deri tani edhe për sa ka kushtuar investimi në akset rrugore, por më intereson nëse për përfaqësuesit e partnerit tuaj të koalicionit LSDM, një ndër prioritetet të themi e kësaj qeverisë janë përfundimi i aksit të shpejt rrugor Shtip-Koçan
vënje zyrtare në përdorim të rrugës shtip krupisht, vazhdimin e punimeve ndërtimore me intensitet të madh, siç qëndron në befaqen e ministrisë shtip radovisht rrugës së shpejtë Rankovc-Rankovc, Kriva Palan, Gratsko-Prilep dhe Gratsko-Drenov. Pra, cilët janë prioritetet e përfaqësuesve të BDI-s pra juve, të cilët ju për shembull fokusonin me investimet brenda këtij mandati? Së pari do të thoj se të gjitha projektet partijake që janë bërë, në këtë rast projektit, programi i Bashkimit Demokratik për Integrim, është bërë pjesë përbërse e programit qeveritar, të cilën ne si ministri e implementojmë. Ka pas prioritetet kryesore që janë edhe për shtetin, për edhe për Bashkimin Demokratik për Integrim, është koridori 8, rruga Kërçov-Ohër, rruga rekonstruimet e linjave rekonstruimi i stacionit hekurudor në to projektet infrastrukturore, projektet të rrugëve lokale e kështu me radhë. Do bisedojmë edhe për po, ordoni. Edhe projektet tjera të cilat ne në vitin 2021 do të jenë prioritete. Do bisedojmë edhe për linjat hekurudore, por mu më intereson dhe se është më aktuale dhe gjithmonë ka qenë aktuale, deri ku jemi me ndërtimin e autostradës Shku-Blac me gjatësi prej 14 kilometrave që tashmë mbi 14 vjet për folën e të bisedojmë për të njëjtën. Patjetër, një ndër projektet kryesore me rëndësi të veçantë edhe për ne si ministri, por edhe për subjektet të cilët i takojmë, është edhe projekti ndërtimi i autostradës Shku-Blac, e cila është me rëndësi të veçantë në lidhje të dy shtete, me rëndësi të veçantë edhe për shtetin tonë, që është një projekt që do të ketë një lëvizje më të lirë të qytetarëve. Është projekt shumë serios, me gati 12 kilometra, që e kushton me blerë 110 milion euro. Dere ku kemi mbrit dere në këto momente që flasim, nëse nuk gabojnë në teren, zotëre Regjepi, aktualisht po mund të shihet pastrimit nga të themin, nga të dy anët e 2 kilometrëshin e parë, dhe më intereson se çfarë saktësisht po punohet aty për momentin dhe në sa fazë ndërtohen 2 kilometrat e para. Tani, kjo pjesë e rrugës, që thash më lartë, 12 kilometra është ndarë në dy pjesë, në dy faza, 2 kilometra, të cilën finanson rrugët shtetërore, ndërmarja publike rrugët shtetërore. Në këtë pjesë, e si mirë, janë të dukshme punimet të cilët bëhen atje, po bëhet hapja e trases, që është një fazë para pregatitore për fillimin e ndërtimit të rrugëve. Jemi në një gjendje, tani jemi në një kohë kur... Redimë, do shtë dhe pengëm. Ashtu, pa tjetër, që do tjetër do shtë edhe pengesa e punëve që mund të ndodhin më të qi. Informacioni fundit më përmirësoni nëse jam gabim, ishte se janë shpronësuar të gjitha qytetarët ose pronarët për rrugën Shku-Blac, po dhe nuk ka kishe pengesa juridike, por mu nuk arrita të siguroj informacione, për shembull, a bëhet fjalë për shpronësim të qytetarëve, të cilat përgjat gjithë aksit rrugor që të ndërtohet 14 kilometrave, apo për vetëm 2 kilometrat e para? Tani du të theksoj, në fillim, pasi mora mandatin, gjeta një situatë në këtë aspekt të shpronësimit të pronave, ishte gati 74-75%. Shpronësimi për çdo projekt, shpronësimi i pronave është çështje më komplekse për një projekt. Edhe synimi im kryesor ishte pasi hasa në këtë gjendje, që ishte shkronësimi, në bashkëpunim me ndërmarrjen publike rrugët shtetërore, e arritëm që të bëhet 100% shkronësimi, që është një pika dhe... Ama 100% për 2 km të pare? Ati ku të angohet. Po, dhe më tonë ku punojmë tani. Pa qeter. Kjo ishte ajo kryesorja që mos kemi pengesa të tila që së më shpet
të fillohet dhe të, të me punë ki projekte serios. Po, sepse opinioni nuk e din se, për shembul, në qofë se të pakte një qytetar nuk është shpënsuar, projekte nuk mund të fillohet. Absolutisht, absolutisht. E tani më intereson, edhe sa shpënsime tjera kanë betur të pjesa tjetër? Tani bisedojmë për këtë projekt, 2 km e parë, të cilën me sukses e arritëm të bëhet shpronësimi. Tani knena të pjesët tjetër? Pjesët tjetër është qështë tjetër, 10 km tjetër. Ki projekt është ndonë 2 pjesë për shak të disa kushteve të Bankës Evropiane për Zhvillim dhe Rindërtim, që sa më efektiv të jetë punimi dhe ndërtimi i kësaj traseje. Se i takon pjesës tjetër. Pjesës tjetër është ka qenë problematike definimi i trasesë. E di. Definimi i trasesë. Deri këtë moment, kjo çështje është menjanuar, është dhe se është më është definuar traseja përfundimtare që duhet duhet të jetë në 10 km tjetër. Tani për bëhet përcaktimi gjeodezik dhe hulumtimet gjeomekanike të trasës. Kur e përmendet trasën, tani po kthem në temë po a jam gabim nëse ju pyes se problemi më i madh për pjesën tjetër të projektit që e përmendi ju, ka qenë te baza ushtarake Stenkove, që është me pronësi të Armatës së Republikës së Maqedonisë, dhe sipas informacioneve të mia jo zyrtare dhe për këtë arsye jam këtu për t'ju pyetur, Kinse Armata e Republikës së Maqedonisë nuk ka dashur të jep leje pajtime. Jo. Çfarë ishte problemi me armatën? Me Stankovej, me bazën ushtarake. Ka projektuesin për këtë pjesë të rrugës, ka pas disa variante të projektit që duhet të kaloj. Një ndër të ishte edhe ajo pjesa ku duhet të kaloj në për një poligon ushtarak. E ashtu. Por edhe ai ishte një punë komplekse, them, nëse kalonte andej. Dhe arritëm në përfundim, që është një sukses shumë i madh, që të definohet traseja që nuk do të tangon as poligonin, por as disa pjesë tjera kapaciteteve industriale që janë janë tani trasa përfundimtare për pjesën tjetër të projektit nuk kalon përmes. Jo. Nuk kalon, është zgjedhur. Është kjo çështje është zgjedhur. Dhe thash edhe më herët, bën përcaktimi gjeodezik dhe hulumtime gjeomekanike të trasës. E tani në pjesën tjetër të projektit kur jemi duke biseduar, mu më intereson a do të ketë shpronësime? Sigurisht? Jo. Nuk besoj. A kemi probleme juridike pronësore? Nuk besoj. Por siç është në kuadrin e projektit janë është e përcaktuar gjithçka. Dhe vetëm më herët harrit të më tregoni se për shembull për sa kokë do të dërtohen 2 kilometrat e para. Tani, për afërsisht, një kornisë, themi. Nuk është korrekte të flasim me afate. Qëllimi kryesor e mira e gjithë kësaj punë është që punët seriozisht me një intensitet shumë të madh po punohet në atë drejtim. Domethënë, nga kufiri deri në hyrjet e fshatit Bllac, ky 2 km i parë dhe ajo pjesë nga Qarkoria deri në hyrjet e fshatit Bllac. Do flas për këtë 2 km sepse besoni se potencial edhe njerë, çështjet juridiko-pronësore për çdo projekt janë shumë të rëndësishme. Nëse këta zgjidhen çështje tjera. Po, edhe kjo është arritur. Fakti është se pandemia ka ndikuar shumë në mosgjidhjes ose stërzgjatjes së projekteve, jo vetëm këtu të çështjeve juridiko-pronësore, por edhe të gasifikimi. Më intereson tani a ishte ky për shembull kjo ndër arsyet pse nuk u filluan punimet vetëm për 2 kilometrat e para, sepse kur ishte duke përgatitur këtë intervistë pikërisht këtë më thanë, Recep tha pse nuk e filluan thanë nga të dy anët për njëherë pasi që bëhet fjalë për shkak të efikasitetit. Kjo është çështja dhe disa standardeve të cilat Banka Botërore për zhvillim dhe rindërtim respektivisht procedurave të Bankës Evropiane për zhvillim dhe zyrtarë tjerë kanë treguar zotëri Recepi se nevojiten rreth 4 vite për të përfunduar aksi rrugor ose autostradën Shkup-Bllac në total. Po, mu më habit faktin pse nevojiten 4 vjet për të ndërtuar një autostradë prej vetëm 14 km. A pe të cilëmi do shtë pak ku që dërën problemi ose të themi punë më e madhe në këtë aksi rrugor. Se e dikush më herët para juve kanë dhënë, më falni, ka dhënë një kornisë afat
kohor se maksimumi që mund të zgjate kjo punë e ndërtimit të autostradës mund të jetë 4 vjet. Tani nuk do të dash për atë në aspektin e pesimizmit, por do të jem optimist. Nuk flas pse unë nuk është ndërtuar kjo deri tani. Jam thellë i bindur dhe me të gjitha forcat, edhe si ministri, edhe si qeveri, që ki projekt mbenda afatit 4 vjeçar, në qofë se nuk kemi pengesa tjera objektive. Si për shembull? Si për shembull, kohore. Kohore. Para mendoni të përsërit kemi pandemi edhe që e komplikon situatën. Këta janë disa segmentet të cilat... Nëse nuk i kemi këto? Jam i sigurt se ki projekt do t'jetë shumë shpejt për mbrenda mandatit 4 vjeçar, duhet të jetë gati. Opinioni, zotë Regjepi, por edhe unë dëshiroj të dim se çfarë saktësisht do ndërtohet për gjatë kësaj rruge total, prej 14 kilometrave, do të kemi ure, tunele, të themi orteqe, çfarë parashihet? Shqipni, kjo autostrad do të jetë me gjitha standardet, standardet evropiane edhe të mbrenshme. Gjithçka që parashihet për një rrugë moderne do të jenë aty. Me sa jam informuar do të jenë diku 3 tunele, nëse nuk gaboj. Patjetër që kjo rrugë duhet të plotësuar të gjitha kriteret, të gjitha standardet të një rrugë moderne, me të cilën rrugë do të jetë kalimi shumë i lehtë dhe për dy vendet, si për Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe për Kosovë. Zotë Regjepi, a do të ketë pikë pagesore? Se është përfolur, kishte një projekt. Tani jemi fazën që ki projekt përfundoi. Në qoftë se parashihet nga ana e institucioneve, ndoshta edhe do të ketë. Ju personalisht a mendoni se duhet pikë pagesore? A dua unë të ketë, po nuk është çështje a dua unë. Nëse duhet të ketë, do të ketë me siguri. Nëse duhet të ketë. Ju thatë se janë të siguruar të gjitha mjetet e nevojshme, nuk kemi pengesa. Nuk kemi. Në aspekt financiar. Nuk kemi. Për këtë rrugë. A është përfolur, zotë Regjepi, se si do quhet kjo autostradë? Tani jeti nuk është lindur poshnja. Ne të përfundojmë me projektin, është pyetje shumë interesante që po bëni. Shpresoj që dëgjoj për emrin e rrugës. Jemi gjithmonë këtu. Kjo çështje do të jetë çështje e qeverisë. Se si do të jetë emërohet kjo rrugë. Një synimi kryesor është rruga të përfundojë. Dhe kjo është ajo më kryesore. Korridori 8 dhe 10 janë me interes, si që përmendëm pak më herët, janë me interes të madh për zhvillimin ekonomik të vendit, pra deri ku jemi me ndërtimin e rrugëve për gjatë këtyre 2 kilometrave, më intereson për pikë, sepse nuk është që në opinion bisedohet shumë për realizimin e projekteve dhe sa e di janë dikundi 70% më falni drejt realizimit. Më tregoni se si është, si qëndron puna e korridorit 8, më pas të korridorit 8. Tani, korridorit 8 është pika më strategjike e vendit tonë. Dhe investimi më strategjik që shteti e ka si prioritet të ta realizohet. Në pjesë të kësaj, është duat të ceki, për shak se shumë ishim të fokusuar në pjesën rrugës Blas, Shkupë Blas, e rëndësia të veçatë për këtë korridor 8, është edhe rruga Kërshov-Ohor në të cilën bëhen punime me një shpejtësi, me një dinamik edhe më të mëdha. Gati më shumë, 6 herë më shumë është përshpejtuar puna e këti projekti. Me kilometra sa kam? Duhet teksojmë se 25% është bërë riprojektimi i projektit që ka kënë që ishë edhe një penges. Tani traseja është qarë gati 95% dhe ne jemi në momenti ku atë jemi një dinamik të shpetuar përbën punime sushtë. A mundemi përqinti për afarësishme të regoni ose në kilometra, sa për shembul jak kilometra kanë një ndërë? Traseja është qarë, thash, 95, gati 95. Kur temi traseja, do me thonë është dërtuar rruga? Jo, një pjesë është, atje ku, në pjesën e projekti që prashikot qëtë për qarjen e trasejës.
Dhe kur të prinsim total të tani, për koridorin? Tani, intensifikon, me intensitet jenë të bëhë punimet, së shpeti, mendoj se mreda, edhe këti mandati, ki projekt duhet të realizohet shumë shpeti. Tregonim batër me koridorin 10? Koridorin është finalizuar. Ka disa detalet, ka disa pjetë të cilat duhet... Sa kilometra është koridori 10? Tani me kilometra nuk mund detalisht të ju tregoj, plas për koridorin 8, është një koridor të cilën e lidh, është një pikë, tash pjesa e koridorit është pika strategjike e investimit, edhe ki strategjike e investimit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, që lidh do të realizohet lidhja mes detit të zi dhe Adriatikut, ki koridor, në thënë, koridori 8 pjesa e koridore flasë tani, nda në 2 pjesa perindimore dhe lindore. Nëse i kuptova mirë, koridori 10 është gati drejt përfundimit. Kur mund të jetë në vendi janë përdorim, kur do të... Tani janë momente kur do të bët edhe... Mund të themi brenda këti viti? Vitit, me sigurit, nështë. E përmendet në fillim të intervistës, dhe me thonë pësa milion e euro gjithës janë investuar në brenda 3 viteve të fundit për dërtim dhe rekonstruimin e rrugve dhe ureve dhe orteqe. Pate, me miliarde euro janë investuar në rekonstruim dhe në dërtim të rrugve të reja, dhe me thonë gati 80% investimeve kapitale janë fokusuar në këtë drejtim. Dërsa kilometre i bjetë? 400 kilometre. E dhe sa tjera aktuarisht përpononi për të ndërtuar? Tani, janë kilometra shumëta, të cilën pëndërtojt intenzivisht. Besoni se janë qështje të cilët gjdo ditë bërë matja e tyre. A keni informacione, zëtër Regjepi, sa për këtyre rrugve janë duke undërtuar, janë ndërtuar në përvend banimet shqiptare? Pa tjetër, kemi rrugë regjionale të cilët kanë qenë pjese e projekteve të cilët janë realizuar, pjesa Karpalok-Zhelin, pas taj është pjesa rrugat të cilën në Araqin dheri në Likov, kjo është qështje më, është e kryer kjo, të rrugë vëshë kam betur të përshak se ndadë në tre fazat, dy fazat jenë kryer, është në, janë, kanë filluar punime ndërtimore në pjesën, më ndojnë në pjesën e tretë të kësaj fazë, është e kryer. A para si të pysë për bugjetin e Ministrisë të Transportit dhe Lidhjeve, duhet të ju pysë, a keni përpëlluar programe për investimet kapitale për këtë vitë? Ku me ndoni se dhe fokusoni mirë? Bugjeti tani ma është miratuar nga parlamenti. Sa para keni në dispozicion? Kemi në dispozicion mbi 5 miliard dena, respektive 76 milion euro. E mira nga e gjithë kësaj është që duhet theksuar, se 83% respektive mbi 70 milion euro janë të destinuar për investime kapitale nga bugjeti i përgjithshëm edhe atë për gasifikim, për projekte kapitale në për komuna, për brigaditje në planeve urbanistike, pas të kemi edhe për projekteve rrugë lokale, e këshumë rrat. Fokusi i dhe sfida do tjetë për 2021 që këta investime kapitale të realizohen me një tempo edhe dinamik më të madhe. Por këtu, kur bisedojmë për bugjetin e Ministrisë e Transportit dhe Lidhjeve, nuk duhet haruar se me disa bugjetin e të kaluarën, për shembul, kemi parë kur qeveria, për shembul, në fillim të vitit, parashikon një shumë të mirë, të mdha, për shembul, kapitale për investime, por më pas me rebalans të bugjetit, të njëtët metat realokohen për pun tjera, për shembul, për shkak të mos realizimit e projekteve. A mund të nëndohë për rebalans? Jo, nuk besoj. Tani... Si kur me hile u abojnë. Shdoher, problematik është investimet në 3 mjërshin e parë. Kjo është një. E dyta, edhe kontraktuosit të cilat angazhohen në realizimin e projekteve. Kemi, për shembull, në pjesën lindore të koridorit 8, pjesa e koridore në fazës parë, të cilat janë bë punime, atje kontraktuosi, ka ndërprej kontratën dhe ati është ndërprej puna. Bëtën që jenë disa qëshje objektive. Qeveria dhe Ministeria Transportit dhe ekipi që punon në Ministeria Transportit me në gulm dhe me një seriozitet më të theksuar dhe me një sistem më ndryshe do të punoj në
investimin. Do të thotë se nuk prisni në këtë vit të keni rebalans buxhetit edhe disa nuk besoj. I përmendna tani edhe linja fikurore, deri ku jemi me ndërtimin e linjës fikurore për 80 kilometrave për në Bullgari që tash më 3 dekade asnjë qeveri asesi ta përfundoj dot. Atë kjo është më rëndësi 50% tregova. Kjo pjesa lindore e koridorit 8, pjesa e koridore ndahet në, dhe më thënë, në tre pjesë, dhe atë pjesa seksioni Kumanov-Belakovc, Belakovc-Kriva-Palank dhe Kriva-Palank-Bulgari. Dhe ku jemi momentalisht? Momentalisht, 50% në pjesën e parë janë bë realizime dhe punime të këtë pjesë. Për shkak të ndërprerjes së kontraktuosit, të pjesës seksionit parë, Kriva-Palank, ati jenë ndërprerë punimet, me vendim qeverive. Këta dy pjesë, pjesa e parë, që ishte Kumanov-Belakovc dhe Belakovc... Ka filluar atje punimet? Presim, do të bënë bashkimi i këtyre dy pjesëve, dhe se shpejti, mbrenda tremurushit parë të 2021, të bëhë tendërimi i ri, që të fillohet punimi ati ku kanë ngjerë. Dhe për sa vjetë bëhët kjo punë? Tani është, dohet... Koridori 8 është një koridor shumë kompleks, ku parashikohet të bën mbi 90 tunele dhe 30 ura. Është aq kompleks sa që duhet me një intensitet dhe punë më serioze nga ana e kontraktuesit që të zhvillohen. Po asnjë përbërje qeveritare deri tani nuk ka mundur në 20 vjet të bëjë këtë. Tani është po, në plasë për periudën që do të vijë... Unë e kam për ditërë të pjesë. Pa tjetër, për nuk mund t'ju përgjigjë ata. Deri, ku jemi me ndërtimin e linjës hekurdhore drejt kufirit me Shqipëri, me gjatësi prej 66 km, investimi vlerësuar, si pas informacioneve të mija, më korrigjoni nëse gaboj, rreth 550.000 euro. Pa tjetër, dhe kjo është një pjesa e koridorit 8, dhe cilën pjesa perindimore e këti koridori, me thënë është me gjatësi prej 63 km dheri në kufurin me Shqiprinë dhe kushton rreth 526 milion euro. Për të tani për këtë fazë jemi me është kemi është ndërmarrja e kurudhat e makinisë është informuar edhe qeveria, me informacion është informuar qeveria që është obliguar Ministria e Financave që të drejtohet me kërkesë për interes nga ana e institucioneve ndërkombëtare për të finansuar këtë A do të thotë se nuk kemi ende mjetën e sigurume? Tani është fazë të cilën Ministria e Financave duhet të bëj kërkesë nga institucionet ndërkombëtare financiare. Është më rëndësi të veçantë edhe ki aks hekurudhor, edhe ishte me interes u theksua edhe në takimin që kisha me zënës Ministrin e Transport të Republikës Shqipëris që këta dy vende të jenë të bashkëpunojnë që sa ma shumë ky projekt të realizohet. Është projekt teksoj, shumë strategik, shumë më rëndësi të veçantë, sepse lidhë detin e zi dhe Adriatikut. A kemi atje të parashikume, për shembull, a kemi projekt njërë? Pa tjetër, pa tjetër. Atje kemi pasër, në pjesën tjetër që është kërç struk teksova, do të potencuar se edhe e ky projekt, ndatë në dy pjesë, në të në kërçov, struk, dheri në kufirin me Shqiprinë. Kërë përmenda për kërkesën në institucionet financiare, kisha pjaran për fazën e farë të ndërtimit të këti koridori. Dhe tani, sa gjatë për afërsisht procedura për të marë përgjigja, në kanë leu mjetët, ajo? Janë procedurat të tyre, të cilat në nuk ndërhyrë. Sa ka shkuar dhe tani, se ne kemi marë kua dhe maherë? Ja, për shemëll, kemi një projekt të cilën në një bankë botërore kemi dërguar dhe presimende përgjigje që për të filluar projekt. Dhe kur dhëtë marrë përgjigje në hipotetikisht, fillojnë, qka vjen më pas? Tani fillojnë punimet,
siç është përpara në me projekte. E tani me lejoni me drejt do ju pyes a mund të ketë të njëjtin fat kjo linje hikordore drejt Shqipërisë si me Bullgarinë? Potencoj edhe një herë. Korridori 8, infrastruktura, korridori 10 janë pika strategjike, jo vetëm për shtetin tonë, por edhe për regionin. Këta janë për realizimin e këtij projekti, është interesuar, janë të interesuar edhe fqinjët tanë, jo vetëm shteti, Unioni Evropian, gjithashtu. Këta janë projekte që duhet të realizohen dhe do të realizohen. Që i bie si pas kjo që kuptoje une, se do zdo kjo qeveri, pa tjetër të realizohen. Të realizohen. Ashtu e kuptoje? Ashtu duke. Me linjën që kur rodhën Manastir Kremenicë, nëse nuk jam gabuar. Është përfunduar kjo stacion e korridor, veç leja për shfrytëzim, siç është leja për shfrytëzim do të japë. Edhe si përfundim, konkluzioni juaj se sa shteti jonë është i gati për të përmbyllur me sukses të gjitha projektet infrastrukturore që do të mundësoj të libendi me rajonin dhe Evropën në mënyrë sa më të mirë, projekcionet e juaja, më thonë, sa shteti jonë është i gatë që për të realizuar këto projekte? Projektet infrastrukturore, tani më jenë projektet të cilat potencojë edhe njerë, jenë me një rëndësie të veçantë. Jo për vetëm për shtetin të cilat ata jenë të obliguar apo dëshërin të ndërtojnë, por edhe për shtetet tjera rajonale. Këto jenë projektet të cilat e tha, mu më intereson vlerësimi juaj nga kjo pikpamje, tani ku jeni ullur, dhe më thonë, sa jemi ne gati? Besoj se jemi gati. Shpresoj që 2021 e tutje mos përbal kemi pengesa serioze si që kishim në vitin 2020. Shpresoj, interesant është fakti se Ministria e Transportit dhe Lidhjeve për me shoqërisë aksionare për ekonomizim me hapsirat afariste në pronësi shtetërore ka filluar po ashtu të ndërtoj dhe 2 objekte kolektive sociale të banimit prej 16 banesave në Demirkapi dhe 52 në Gjevgjeli. Qëfar është kjo, në cilën fazë të ndërtimit janë zotër Vergjepi këto banese sociale, kur përfundojnë? Po, është projekt që është në kuadër të Ministrisë në bashkëpunim me shoqërinë aksionare që potencuat projekt për ndërtimin e banesave sociale, janë ndërtuar mbi 576 banesa sociale. Janë ndërtuar? Po, banesa, janë gati, planifikohet, potencoj se janë është banesa që duhet, dhe janë çështje teknike kur duhet të bëhet miramitimi i ndërtesës në butel, nëndërmjet qajirit dhe butelit, është në atarin e pjesës komunës o butelit, planifikohet që në 2021, përvesh këtire banesave, të ndërtesave dhe banesave që janë bërë, të planifikohet, nëse nuk dhe të kemi të lashe me urbanistike, të kemi fillojme me ndërtimin e banesave sociale në komunën e Sarajt, si prashikohet të këtë 59 banesa, dhe në Dibër 47 banesa. Po, por në një falë që të presë. Mu më interesojke, se e përmendë 576 banesa janë ndërtuar, por kur do jepen ata? Edhe në cilat vend banime janë mësë shumë të janë ndërtuar këto? E përmendë Qajirit, okej, në regu? Kemi bënë në Qajir, tani qytetit Gostivaret. Gjithashtu janë në realizim fizik gati janë Demirkapi, Potencova, Butel, në komunën e Butelit që i bjenë në afërsime me komunën e Qajirit dhe disa vendet tjera. Por planifikot, duhet teksuar se edhe në 2021 do të vazhdoj këtë trend që të ndërtojnë banesa sociale në komunën e Sarajt dhe në komunën e Dibës. Më të regoni për shembull, kur do t'jepen ato, brenda këti viti? Me short, në duke t'i ishte kompjuterik, nëse nuk gaboj. Shqipë, këta janë banesa për të cilat për drejt aplikuar kanë 6 kategorit të personave për të aplikuar. Ndërta janë personet që kanë burshë 18 vjetë të cilat janë rritur pa print, jetimore, ose format tjera, shfrytëzues të ndihmave sociale, persona të shfrytëzuar me familje të mbytur, persona shfrytëzuar të ndihmës sociale të praksisë rome, do të në pajtueshërimin strategjin për romat, persona që janë prekur nga fatkeqësitë elementare e kështu me radhë.
E përmendet pak më herën se po ashtu jeni duke punuar edhe në rreth 20 projekte për ndërtimin dhe rekonstruimin e infrastrukturës komunale. Në çfarë projekte aktualisht po punoni dhe në cilat vend banime në interesat? Projekte dhe? Po, infrastrukturore komunale. Në, është projekt. Është projekt që është në kuadrë të Ministrisë Transportit. Janë siguruar nga Banka Evropiane për investim afër 50 milion euro, që të gjitha komunat janë të përfshira, ka 80 komuna. Në këtë projekt aplikojnë të gjitha komunat që kanë gati projektet dhe ky projekt duhet realizohet me sukses në vitin 2020, por do të intensifikohet edhe në vitin 2021. Këto pare që jep Banka Evropiane për investim 50 milion euro që përmendet, faktikisht i jepet Ministria për Transportit dhe Lidhjeve, më pas komunat aplikojnë me projekte? Aplikojnë me projekte. Ndërsa parat janë te ju. Pa tjetër. Është projekt shumë serioz për zhvillimin e komunave. Për këtyre 50 milion eurove më faqen... 48 milion të shpërndara për këtë projektim, dhe ajo pjesa tjetër është për mbikëqyrës. Janë shfrytzuar të gjitha, jo? Jo, është projekt që ndahet në faza parë. Faza. Sa para janë huazuar nga Banka Botërore për ndërtimin e rrugëve lokale? Është projekt shumë serioz. Është projekt shumë që edhe ky projekt është në kuadër të Ministrisë së Transportit, në bashkëpunim para janë mbi 70 milion denar, të cilët sa i bitë një euro, 70 milion? 70 milion euro. A 70 milion? Milion euro, të cilët janë dedikuara për të gjithë komunat. Duhet të theksuar se prioritet dhe fokus kryesor në vitin 2021 do të jetë implementimi i tërësishëm i këtij projekti për rrugë lokale në për ndërtim dhe mërmetim të... Kur i përmendëm pak ma heret ato 400 kilometra të ndërtuara faktikisht nga këto pare? Në kuadrë të këtë... Edhe nga këtë projekt, po edhe nga programe tjera. Çfarë parashihet propozim ligji për legalizim të ndërtimeve pa leje dhe deri ku jemi me procedurën në kuvent? Unë e prita që në fillim thashë se jeni propozues të ligjit të përmendin një ndër. Do të theksuar, po, faleminderit për pyetjen, është ligji që është në procedurë parlamentare. Ku do të parlamentare që mos ngelim bosht të theksojm se në mandatin derisa deri në këtë moment që isha është miratuar edhe ndryshim dhe plotësimi i ligjit për ndërtim, ku për shkak të gjendjes pandemi që kemi, u parashikua që të ketë një lloj veçantë i ndërtimeve modulare, që sa do pak ne si ministri të japim ndihmë në dekalimin e krizës. Ky ligj për i ashtu quajtur më popullor që ligji për legalizim është në procedurë parlamentare dhe është shtyra pati për legalizim deri në 1 tetor 2019, është ligj që duhet kaloj për shkak të festave me siguri në procedurën parlamentare do të kalojë. Do të thonë e grumbull e përmbledhur propozim ligji për legalizimin e objekteve, do të thonë pa leje, i bie që vetëm shtyhet afati apo? Shtyhet afati ka disa kategori të cilat do të nuk do të paguajnë për kërkesën për legalizim. Ata janë institucionet vitale, që janë institucionet të ndryshme e fetare e kështu me radhë. Zotër Regjepi, si asnjëherë më parë ajo që mundesha unë të vlerësoj është se ju keni filluar të azhëroni pak më intensivisht veçfaqjen e Ministrisë së Transportit dhe Lidhjeve në gjuhën shqipe. Që është për të përshëndetur, por në përgjithësi si jemi në implementimin e përdorimit të gjuhës shqipe? Çështja e implementimit është vetëm nuk është çështje formale, por është çështje praktike. Pse e them këtë, të gjitha barësit e funksioneve, por edhe unë si ngel në përgjithësinë tonë dhe në të gjendjen tonë që ki ligj të implementohet edhe në praktikë. Besoni kur posa mora postën e sizënës më nëjës, ishte e thatë. Po e ti? Ishte e thatë kjo veçfaqje, me kapacitetet që i kemi.
për këthirë, edhe pse nuk është punë lehtë për këthirja e dokumentacioneve zyrtare. Diku mungojnë, po në përgjithësi funksionon vefaqja. Ne kemi bërë hapin shumë të mirë që vefaqja zyrtare e kësaj ministrie të ketë edhe lajme të cilët me aktivitetet tjera janë të përkthehen në gjuhën shqipe. Besoj se me në 2021 kapacitetet njerëzore, sidomos përkthyes, do të furnizohemi me përkthyes, të cilët do të punojnë në këtë drejtim. A planifikoni pulësime të reja? Patjetër. A keni bërë avancime brenda këtyre 100 ditëve të para, se disa institucionet e kanë filluar që këtë të drejtojnë pa drejtësinë. Është planifikuar, është ministri e cila duhet pjesa e kuadrove duhet edhe më tej të avancohet, të përforsohet kjo ministri, sepse bëhet fjalë për një ministri e cila është shumë komplekse. Është një ministri, një interesor që ka rëndësi të veçantë në Republikën e Maqedonisë, dhe kuadri profesional, kapacitetet njerëzore në kuadër të kësaj ministri janë më së të domosdoshme që projektet vitale me rëndësi të veçantë për Republikën e Maqedonisë veriut të përgatitur. Sa punësime prisni brenda aktivit? Tani nuk mund të flasim me shifra, po sa keni nevojë? Do të bëjmë analizën në bazë të vendeve të lira që i kemi. Zotëri Gjepi, unë ka që pyetje patjetër për këtë intervistë. Nëse keni diçka për të shtuar që ndoshta nuk e kam pyetur në lidhje me gjitha çështjet që pak më herët biseduam, urdhroni. Faleminderit që bashkëbiseduam sa do pak. Ndoshta keni ngelur i kënaqur me përgjigjet të cilat i morën nga unë. Do të theksoj, infrastruktura rrugore për një shtet është shumë më rëndësi të madhe, për zhvillimin ekonomik. Infrastruktura rrugore, rrugë stabile, rrugë të sigurta, infrastruktura rrugore e një shteti është motori kryesor për një zhvillim të madhe. Para të potencoj se disa projekte janë të cilat, disa projekte që i potencojnë më lartë, janë projekte me rëndësia të veçantë të cilat do të përfënduar, sepse janë projekte me interes për vendin, për regionat, për shtetet të Unionit Evropianë. Faleminderit që ishit pjesë në intervistën e javës. Faleminderit për... Të nderuar të rishikues, ne këtë e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim, javën e ardhshme.